Se muaj Ramazani dhe është muaj unitetit dhe solidaritetit, këtë kanë dëshmuar iftarët e shtruara nga kuzhina popullore e Mona, që kanë mbush sobrat e iftarit për gati çdo natë këtij Ramazani. Edhe sonte kishte iftar që organizuan nga kjo kuzhinë në bashkëpunim me donatorët e vet. Nga kuzhina popullore e Mona bën me dije se iftarët do të ketë çdo natë, të cilat do të vinë nga donatorë, miq dhe dashamirë të kuzhinës deri në mbyllje të Ramazanit. Kryetari i bashkisë lokale të fshatit Çajl, Sinan Elezi, bëri të ditur se iftari sonte është financuar nga mërgimtari Beqir Salih nga Gostivari, i cili jeton dhe vepron në Gjermani. Pi ditën e parë, në ditën e fundit, në Çajl, ke kuzhina popullore e Mona, ke në gjatë Murtizani, ka për erë iftar. Çdo bamizit në tërë rajonit Gostivarit. Edhe unë vë falemenderohen, që kanë besimin dhe besimi ative shkon në vend të dur, ke nevojtarët me të vërtet që janë të nevojshët, edhe u falemenderohen pa mirësit, kjo dhurat i vim për Beqir Salih, për Gostivari, gjithët në mërgim të Gjermanis, zoti këti pa mirës, ja pranof këtë sadaka që i gëzon nevojtarët për këtë mujtë të shenjë të bekuar të Ramazanit, iftarin ta shofin me plot, une i lutën të madhi Zot, këtë sadaka, këti bamirësi tja pranone, edhe i dha shëndet të plot, lumturi dhe jam brof pasurin ati dhe familjes ati. Tani më është bërë tradit që në oborin e kuzhinës populore e Mona gjatirve të agjerimit të muajt të Ramazanit, të përgatitet iftari për bashkët, për skamnorët e qytetit dhe vendbanimeve për rreth, donatorët dhe pronarët e kuzhinës e Mona nuk i zbraps nga njeti që li mirë as kriza ekonomike, për kundër duket se kjo akoma më shumë e ka bërë atë dhe popullin solidar.